Fatorino e tjetri pasager. Arjani dhe Mevlani bëjnë veprimin e papritur. Arjan Konomi ka qënë këto sezon opinionisti I programit të dashuris. Mevlani gjithashtu ka qënë një ndër personajët më të komentuar në këtë program. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pas përfundimit të gjithë emisionit, konkurentët po zhvillojnë ture në qytete të ndryshme. Ditën e djeshme, grupi ishte nisur për në Ulqin. Arjani ka dalë në derën e furgonit si Fatorino dhe thërret, hajde dhe një së umbush, edhe një për Ulqin, sa ti do t'jemi në orën 17:30 në sheshin kryesor, ndërko Mevlani, I cili sillet si pasager, I dorëzon lekët në Fatorino.